një qërada ime dhe Ersidës, pasi kemi gatuar këtë rolen e mrekullueshme nga duart e Eriolës, është Ersida që do të na ëmbëlsoj me një sufle. Në fakt është një nga ëmbëlsirat më inë të momentit, edhe në ambjente të ndryshme serviret si një super ëmbëlsir. E ke gatuar shpesh? Apo e gatuar. Shio është gati për gjësit? Fillimisht e kam eksploruar kështu pranë për restorante të ndryshme dhe kam shijuar shumë dhe jam bërë kurishta më ka shtyrë të pesë çfarë si mund të gatuhet kjo recetë në kushte shtëpie dhe kështu domethënë kam mësuar dhe tani e gatuaj edhe në shtëpi. Është një recetë e cila mund të bëhet fare lehtë edhe nëse të vjen dikush për vizitë ose pasi ke konsumuar nuk kërkon shumë impenjim, ndaj dhe është jashtëzakonisht e shijshme dhe Do të realizohet shumë shpejt. Do të sfidoj Erionën me Florin. Do të sfidoj Erionën jo, po Florin po. Kështu që do të vazhdojmë të gatuajmë këtë ëmbëlsirë edhe për të fituar një super dhuratë. Në fakt mundësuar nga BCTV është një tenxhere me presion që çdo anvis do ta dëshironte në shtëpinë e tyre për shpejtësinë dhe cilësinë që ofron. Në rastin konkret është nga OMS Collection, të bën shumë punë, Ersida. Që duhet ta fetosh. Do të më motivonte më shumë për të gatuar. Edhe do të më ndihmonte gjithashtu edhe për të gatuar në kohën e shpejtë. Duke qenë se dita ime është shumë impenjative. E mbushur plot me impenjime. Fillojmë një herë nga puna. Cili është procesi i parë që duhet bëjmë në realizimin e suflesë? Fillimisht mund të prezantoj për të gjithë ata që nuk e dinë se çfarë është sufleja dhe si realizohet, mund të prezantoj ingredientet që na duhet. Janë dy kokra vezë, është mielli, i cili mielli edhe sheqeri duhet të nisen me përmasa që do të realizohet dhe sufleja. Me këto kapaçkat e vogla, gjithashtu duhet na duhen 200 gram çokoladë e zezë, e cila do të shkri, na duhet gjalpi, sheqeri dhe sheqer pluhur. Gjithashtu për dekorin final do të na duhet kjo është diçka është një zgjedhje personale, dekori final, nuk kam zgjedhur që ta bëj dekorin në lështry dhe gjithashtu duke e shoqëruar dhe me një kupë akullore, shija e së cilës gjithashtu mund të jetë një përzgjedhje individuale. Dhe në fakt shkon shumë sufleja me akulloren, i ngrohtja e çokoladës që shkrin bashkë me akulloren që shkrin në temperatura të ndryshme dhe që bën një kombinim shumë të mirë. Super. Fillojmë një herë nga puna, akulloren e kemi aty në akull, ta mbajmë në gjendjen siç na duhet, të ngrirë dhe ndërkohë nisim me të gjitha procedurat. Okay. Etapa e parë që duhet të bëjmë? Etapa e parë është të marrim dy kokrat e vezës, Pra nisim me vezën. Si fillim, ndërkohë kemi vendosur ujin në zjarr apo jo që na duhet më pas për çokoladën dhe për gjalpin. Do të bëjmë banjomarinë për krojen e çokoladës, shkrinën e çokoladës dhe gjithashtu edhe për gjalpin. Më të lehtë. Ja. Fillimisht hedhim dy kokrat e vezës. I përzijmë të dyja së bashku. Me to nis pra. Në fillim. Realizimi i sufles, po bëjmë një sufle shumë të shishme. Në fakt, besoj ti nuk është se gjënde shpesh pranë ambientit të kuzhinës, apo jo, sepse një stomatologe që punon orar pa orar, apo jo, është pak sa e vështirë. Unë kaloj shumë, është me vërtet, kaloj jashtëzakonisht shumë ka në ambientin tim të punës, është diçka që e bëj me shumë pasion, ajsa jo vetëm që haroj të gatuaj, po haroj dhe të ushqehem në fakt. Ai shumë ka kaloj, kam gjetur një zgjidhje në fakt, ose gatuaj në mbrëmje ose mund ta porosis gjellën, se zakonisht domethënë preferoj të ushqehem me ushqime të shëndetshme. Kryesisht gjellë. Nuk abuzoj me fast food me gjëra të shpejta, jo, me sanduiçe. E kam bërë më përpara, por kupton që është një stil i gabuar i të ushqyerit, dhe kështu që ti rritesh, kupton vetë profesionit të bën që ti të ushqesh në mënyrë sa më të shëndetshme. Se ndryshe nuk fiton dot energji apo jo? Absolutisht, sepse është një punë e cila kërkon jashtëzakonisht shumë energji dhe duhet të ushqesh mirë. Ata që po na shohin thon, po çfarë energjie, një stomatolog është e ulur aty, por fakti që është një punë që kërkon një përqendrim shumë të madh apo jo? Me kokën për ulur. Për postë të tjerave, dhe me thënë... Ndërko vazhën dhe gatuar, mersi që... Këto janë vezët, për postë të tjerave, puna ime, duke shënë se unë kam njësër vetëm, vazhdoj të kem, kam marrë shumë përgjësi mbi vete, një ndër këto përgjegjësi është edhe menaxhimi, është vetë puna me pacientët, telefonata, çdo gjë domethënë do të kaloj për ne shve, menaxhimi i klinikës, rastet, puna, gjithçka. Ti ke klinikën tënde apo jo? Nuk është se je punësuar diku. Kam qenë e punësuar, çdo gjë ka ardhur gradualisht, ka ardhur shkallë-shkallë. Dhe tani prej 5 vite gjys gati 6 un kam ambientin tim. Kam punësuar dhe të tjerë në ambientet e punës time, jam shumë e kënaqur.
Kështu që përgjithësi ca vin edhe ritmi dhe koha edhe për të gatuar mbetet gjithmonë më e pakët. Ndërkohë ne kemi hedhur në vezë, kemi hedhur edhe sheqerin, do të bëjmë përzierjen e të dyjave dhe në të njëjtën kohë bëjmë edhe banjomarinë të gjalpit. Do prisim të shkrij pak gjalpi, pastaj do hedhim edhe çokoladën. Ndërkohë unë ula pak nxehtësinë sepse uji filloi të bëj. Pra kemi vendosur gjalp gati Me sy, dikute 200, më pak se 200 gram. Më pak se 200 gram. Mund të shijet edhe me sy. Ndërkohë, unë kam më praktike, i dua gjërat gjithmonë praktike. Jo vetëm ti, po kushdo në fakt. Do të përzijm vezën së bashku me sasinë e sheqerit, e cila sasia e sheqerit do të matet me këtë kupën e vogël që do të realizojmë edhe suflen. Pra mbushim një kup me sheqer dhe bashkuam me vezët. Që për masa të jenë të dalin të barabarta me të gjitha. Sepse këto kupa do të përdorim pak të vona. Po. Këto do të mbushen dhe gati kjo përzierje është për 6 ëmbëlsira, 6 sufle. Kështu që ndërkohë, kemi përzier vezën me sheqerin, mund të rikthehemi pak më pse të ndevojon sa un për të shkruar gjalpin jam e tmerrshme. Ndërkohë un po vazhdoj të tres edhe pak. Ersida, si ke mbritur tek ky profesion? Ti qendrit stomatologe, ka qenë një zgjedhje si të ndodh shpeshherë sepse të duket si një profesion i mirë për së largu apo e ke preferuar realisht gjithmonë stomatologjin? Si u gjendet në këtë fushë pra? Realisht, unë kam disa pasione, një ndër këto është edhe piktura. Dhe kur unë rrita dhe erdi momenti që duhet të zgjidhja, duhet të bëja apo në final, që ishte dhe më e rëndësishme jetës time, për të zgjidhur degën time, në cilën do studioja, prindrit e mi dëshironin shumë që në familjen e tyre të ishte një mjeke. Dhe kryesisht preferonin degën e stomatologjisë, me shumë dëshirë pranova. Do të thonë, ata e dëshironin dhe ti e zgjodha? Unë e zgjodha dhe nuk jam të nduar as pak, është kthyer në dashurinë time më të madhe, sepse nëse ti punon e shef me dashuri edhe aty bëj dhe një ndërthurje të arti, duke qenë se mua më pëlqen arti, ndërthur artin me punën. Që do të thotë, më pëlqen të realizoj buzëqeshje shumë të bukura, edhe i shoh me atë syrin kritik, me detaje, gjë që është shumë e rëndësishme në profilin tonë. Pra nuk e merak vetëm po themi kurimin e një dhëmbja, kurimin e gojës e njëriu, por dhe anën estetike. Në kompleksitet dhe anën estetike. Dhe ndërkohë, më ka shërbyer dhe për diçka tjetër, sepse ndihem akoma dhe më e kompletuar. Ndërkohë, vazhdoj dhe pasionin tim, i cili ka lindur bashkë me mua, që është piktura. Vërtet, pikturoj për pas here? Pikturoj sa herë që gjej mundësinë ta bëj. Ndërkohë, kohët e fundit kam zbuluar një pasion tjetër, që është edhe punimi handmade, siç ishte edhe dhurata. Prandaj, do të thotë ti e kishe bërë këtë dhuratën, ja. Më pëlqen shumë ndërtuar pikturën me këtë, është pasqyrim i botës time. Më pëlqen gjithmonë e bukura dhe ato që un kam brenda përpiqem ta shpreh në forma nga më të ndryshme. Po sa mirë, sepse këto realizimet handmade, për shembull, duan dhe këto shumë përkushtim. Shiko, janë detajiste, domethënë me detaje. Mjafton fantazia. Nuk e lodhur nga puna të merresh edhe me këto krijime që të marrin kohë. Mund të them që edhe puna nuk më lodh, sepse është edhe puna më shkëthyrë në pasion. Puna më shkëthyrë në pasion, edhe çdo gjë që e bën me pasion nuk të lof asnjëherë. Nëse punon në pasion, zërëse nuk punon në asnjë moment. Nuk e ndjen, është shumë e vërtet. Me gjitha të ke një punë me goxha përgjësi, ashtu si kurse dhe Riola pak më parë, në fakt, por dhe rast yt, sepse mund të ketë komplikacione, pa tjetër. Dhe për ti për aprirë të gjitha këtyre komplikacioneve që mund të lindin, unë nuk e kam lënë veten vetëm me atë qëfar kam suar unë në shkollë. Këtë duat kërës, si e ke fituar sigurim, po themi, që kur të jesh për balë pacientës, përse ti tashmë je vetëm, nuk ose je për krasja e një tjetër mjeku, po je vetë mjeke, atë besimin e ke fituar, besoj duke bashkëpunuar edhe me profesor, sa shpesh të ndodhë për shumë që të mbash mardhënje me këta të cilët janë më të vjetër në profesion dhe në mosh? Unë i ruaj mardhënjet, gjithmonë. Jo, a konsultohesh për punën, jam kurioze. Dhe përveç kësaj, sepse unë kam në klinikën time, kam realizuar dhe bashkëpunime, që do të thotë, kam kirurgun, implantologun i cili vjen me orar të caktuara, kam filluar t'i bëj vetë, sepse është një nga
është një nga gjërat që më pëlqen më shumë në fushën e stomatologjisë, kirurgjia. Këtë e zbulon me kohën. Se zakonisht kirurgjia paramendohet sikur i përshtatet meshkujve më shumë. E di dhe mua më pëlqen që të mund gjërat e vështira dhe duke qenë se për mua mendoj që kirurgjia është ajo më e vështira, kam vendosur që të investoj në formimin tim për sa i përket kësaj fushe. Mos më thuaj që vazhdon shkollohesh, bën kurse trajnime. Po, momentalisht e kam përfunduar dhe trajnimin e gjatë për sa i përket implanteve, i kam dhënë implantet e para me shumë sukses. Ndërkohë, prat për të parandaluar të gjitha këto komplikacionet që mund të lindin, unë trajnohem vazhdimisht, si brenda Shqipërisë, ashtu edhe jashtë. Domethënë jam në një fazë vetëm investoj për formimin tim. Çto jetë personale ke? Ti del, shijon, dreka, darka, apo edhe ato i keme agentë para planifikuar, se me gjithë të gjëra që thua, i bje që jetë në stop nga mëngjesi deri në darkë, në punë ndërtuar. Vetëm kur flequm. Është më shijon jeta, do më të ato pak orë që flej, mua më shijon jeta shumë e dua jetën time dhe kam zgjedhur ta bëj të tillë sepse kështu e shijoj, do më thënë dua një jetë shumë të vrullshme, nuk mund të shëndroj dot pasive për asnjë moment. Edhe gjithë kohës e mbush kohën time, nuk dua të vrasë kohën time. Edhe e mbush me gjërat që për mua kanë vlerë primare. Që do thotë, gjithë ditën unë jam në punë, edhe ushimin, vaktin e drekës e konsumoj në ambientet e punës, pa humbur as pa kohë, sepse pacientët duan përkushtimin e tyre. Dhe në momentin që unë mbaroj punën, i dedikohem vetes time, shëndetit tim, merrem me palestër. Gjithashtu edhe për palestër gjën kohë? Edhe për palestër në mbrëmje. Hajde të bëjmë një listë të madhe njëri çfarë mund të bëj në 24 orë. Edhe me kurs kërcimi, sepse dua që javën time ta mbush me ngjyra. Gjithashtu gjej kohë edhe për mëkeshat e mia, edhe për të bërë hëndmejt, edhe për familjen time në fundjavë. Njeriu kurdo e gjen kohën për gjithçka. Pra justifikimi nuk kam kohë. Në këtë rast bie poshtë plotësisht. Vetëm për diçka nuk kam kohë. Kam a thua njerë, për çfarë s'ke kohë, mund në fund të gjitha të diçka. Vetëm të mundja. Për shumë? Që jam vetëm, pra, se më pesin të gjithë njerëzit, se unë jam vetëm. Po, më të pesin aty, do thoja, ka një po kohë për të patur një partner, a je, do më thënë ti nuk ke një partner momentalisht, prandaj ke kohë për ka shumë gjëra, se kesh një partner nuk të lë. Do të them, jo se të lë se nuk dëshiron të lë, por do të ishësh dorë nga diçka, të bësh diçka tjetër. Sepse duhet t'i dedikosh kohë. Patjetër. Kështu që Ersida është full time e dedikuar ndaj punës dhe bën mirë. Në fakt sepse është një fazë e jetës ku ti po investohesh në profilin që ke zgjedhur me shumë dashuri, stomatologjin, dhe besoj nga duart e tua dalin shumë pacient të lumtur, dhe unë jam një prej tyre që është kënaqësi për mua, është privilegj. Realisht sot që të kam këtu duke gatuar, është një gjë shumë e bukur të shoh dhe duke ditur sa detajiste dhe sa përkushtuar je ti, jam e bindur që dhe kjo sufleja do jetë shumë e mirë në fund. Të shpresoj. Megjithatë, kjo sufleja do na i prish dhëmbët Ersida? Atyre. Se kam e merak këtë pjesën. Kur flasim për ushqime të cilat janë të ushqime të mira, të cilat janë të shëndetshme për dhëmbët apo ushqime të cilat janë të dëmshme për dhëmbët. Gjithmonë themi që ëmbëlsirat janë të dëmshme për dhëmbët, por mund të theksojmë diçka që e dëmshme është kur nuk mund të themi që do ishim dorë nga ëmbëlsirat, sepse është pjesë e jetës të jep kënaqësi shumë të madhe edhe të ushqyerit me të ëmblën, por duhet bëjmë kujdes në shpeshtinë e konsumimit të së ëmblës. Ose ndo kujdesin që duhet kemi me dhëmbët pasi kemi ngrënë diçka të ëmbël. Patjetër, kjo është kryesorja, që neve pasi kemi konsumuar diçka të ëmbël, do bëni mirë shumë që të lanim dhëmbët tanë, të pastronim ato në mënyrën më të mirë të mundshme, sa më shpejt të ishte e mundur, në mënyrë që të mos rrite niveli acidik në kavitetin oral. Dhe kështu e kemi humbur rrezikun, nëse i lamë pas ëmbëlsirës. Po, është një kënaqësi që nuk mund t'ja mohojmë vetes ëmbëlsira, sigurisht. Pikërisht prandaj. Dhe, por, çdo gjë, kur themi me limitet e veta, asgjë e tepruar nuk është e shëndetshme. Me gjitha të, kjo nuk do thotë që ju duhet të kushtëzoheni. Po. Mjafton të keni një higjienë dhe një kujdes shumë varet të madh. Nga stili jetesës, mënyra se sa kujdesen, pra për higjienën e tyre janë shumë gjëra. Do të pyes pak, këtë përpara praktikisht mos e lëm pas dore dhe suflen, kemi bashkuar çokoladën dhe gjalpin që i shkrim, po? I kemi bashkuar me dy vezat të cilat i kishim bërë me sheqerin, apo jo? Dy vezat fillimisht me sheqerin, çokoladën të cilën e kishim në formë në pecave të ngrirë, e shkrim së bashku me gjalpin në banjomarinë. Tani kemi hedhur miell. Dhe pastaj përzim, në fund fare do të hedhim miellin, i cili edhe ky do të lidhet me të njëjtat përmasa që hodhëm sheqerin. Ja, pra kjo është kupa, apo jo? Po.
Me këtë kup, me masat e kse kupe, do të procedojmë gjatë gjithë kohës në mënyrë që sufleja, sepse këtu do t'a prezantojmë, këtu do të pishet edhe sufleja. E gjithë kjo masë që ne po përgatisim është e barabart për 6 patë tila, pra? Super fare. Për 6 persona, gati. Edhe është një mbëtësirë që realisht në mendoja më të vështirë suflen, pa e ditë shfar kam kuriozitet unë tani? Po? Kjo qokolata si do të... Gjithë sekreti i kësaj është... Gjithë sekreti është tek pjekja. Tani. Ah, tek pjekja. Do minutazhin e saj dhe kjo është një ëmbëlsirë që përveç se po bëhet me shumë dashuri, me shumë zemër, është një ëmbëlsirë që ka një zemër brenda. E vërtetë. E zemra është me çokoladë. Gjithë sekreti është që shkrin, nuk e di çfarë, do të shkrin zemra, e cila është e mbushur me çokoladë. Gjithë konturet e ëmbëlsirës duhet të ngurcohen, të piqen, mjaftueshëm dhe të mbetet pjesa e brendshme. Zemra e ëmbëlsirës. Se unë mendoja mos ndoshta kështu me shirin, për shembull i vendosim pak çokoladë shkrirë aty kekut. Mendoja kështu ose mendohet në një pamje të parë, por që ka sekreti tek mënyra se si do ta pjekim. Ndërkohë, unë dua të të pyes pak se jam kurioze. Në fakt ka shpeshherë statistika për shqiptarët në lidhje me higjienën. Sa të edukuar jemi ne? E nis nga higjiena sepse ajo është e para, pastaj është pjesa estetike apo ana mjekësore. Ka ndryshuar, si ka ndryshuar ndër vite, ndërgjegjësimi qytetar për higjienë. Ndërgjegjësimi së pari ka ndryshuar shumë, sepse kjo vjen me mundësinë që vetë rritet sociale, interneti, të gjitha këto të japin ato mundësinë që njerëzit të informohen sa më shumë, kultura rritet, edhe sigurisht edhe higjiena, të gjitha këto rriten tek individët, tek pacientët. Mund të them që brezi i ri që ka ardhur i stomatologëve janë edukuar dhe këto po ashtu që të sillin një ndërgjegjësim të pacientëve. Unë e bëj vetë, bëj një punë jashtë asaj, do të thonë, e ndjej të nevojshme që duhet të punoj me pacientët e mi, t'i bind ata që gjithmonë para ndalimit është më i mirë se sa trajtimi. Pra që ata një kujdes, një higjien, disa minuta në ditë, nëse ne kushtojmë vëmendje higjienës tonale 2-3 minuta ose 3-5 minuta pas çdo vakti, kryesisht vaktet më të rëndësishme mbeten mëngjesi dhe kryesori fare do të jetë darka. Po, pra zakonisht konsiderojmë mëngjesin e më të rëndësishëm, por në fakt është darka, mëngjesi është i rëndësishëm, por mbetet i rëndësishëm për duke qenë se ne do të takojmë njerëz të tjerë etj. Me radhë, por darka është më kryesorja sepse mbrëmjeve dhe aktiviteti jonë do të bjerë sigurisht sepse vjen pjesa që ne do të flejmë dhe do të pushojmë dhe organizmi jonë fillon dhe relaksohet. Në këtë moment edhe vetë saliva, prodhimi i salivës është më i ulët. Edukacion e tillë, një gojë e thatë, të jetë përshtyma. Në këtë rast, e thash, duke që se jemi në mision gatimi, e thash në gjuhë profesionale, gjë që është edhe kuptueshme për njerëzit. Dhe duke qenë se goja është më e thatë, bëhet burim i aktivizimit të bakterieve, shumimit të tyre dhe krijimit të kaviteteve karioze. Kështu që prandaj duhet të mos i lëm ushimet e ditës të veprojnë gjatë natës. Duhet të lajmë dëmbët për të shmangur sa më shumë. Shumë rëndësishme, po, do të vazhdojmë. Ne kemi gati? Është gati masa. Se na duhet edhe pjekja. Po, fillimisht se do të harroja një detaj shumë të rëndësishëm, duhet ta pudrosim pak tasin, çfarë duhet tasi të jetë, sepse mund të jetë tas alumini, mund të jetë tas për letre etj. Me radhë, ne duhet ta pudrosim pak. Kështu që atëherë gjalpin në pas ka pak gjalp këtu. Se do mendova që nuk do kisha. Që të ngjis. Pastaj do ta lyejmë me pak miell, ta pudrosim pak. Do të hedhim masën. Ndërkohë ti hedh masën për ne. Okej, perfekt. Disa të tjera. Ne mund të ecim më mirë. Marr miell. Gjithmonë ndodh kështu edhe kur gatuajmë kek për shkak. Kam një gjë që bëj shumë rëmuj kur gatuaj. Nuk e vetë mirë, si ta besoj të gjitha bëjnë gjithë ditë, çfarë të duhet për momentin? Një lugë më duhet. Ja, tek sekretari tjetër e ke aty lugën. Sa të bëjmë si të shtëpisë edhe. Po, shumë e drejtë në fakt. Pak fare duhet, me gjatë apo sapo të na ngjis? Sapo të ngjisim. Është mjaftueshëm, do të bëjmë 6. Pra ka 5 dhe 1. Se masa është për 6. Jo, shumë mirë. Na intereson kjo në fakt që ta dim edhe për çfarë masë. Mos na shkoj dëm, është ideja. Atëherë, këtë kemi gati. Ndërkohë ti jeton vetëm këtu apo familja? Realisht un kam 18 vjet që jetoj vetëm. Jeto vetëm sepse familja është vendosur në Elbasan. Familja është vendosur në Elbasan. Un kam ardhur këtu si studente. Këtu e ke bërë shkollën, pra. Jo në Elbasan. Jo, kam arsi studente, më tej me mbështetjen e familjes dhe me dëshirën time shumë të madhe, kam dashur shumë, oke. Vendosa
që të jetoja në Tiranë, sepse sigurisht të jep shumë mundësi. Fillimisht para se të merra këtë hap, unë sigurova vendin e punës. Dhe këtë vend e kam siguruar që kur unë isha studente në vitin e dytë në universitet. Pra ndërkohë që studioj ti dhe mësoje praktikisht. Unë shkoja dhe në punë. Dhe në punë pa pagesë, mund ta themi. Por që mua më ka shërbyer jashtëzakonisht shumë. Jam shumë, domethënë, nuk ka qenë një kohë e humbur. Edhe fluturoj pak mielli. U dekorua. Në atë moment ti nuk e kupton, mendon që nuk e fare kohë për veten. Në momentin që je studente dhe punon pa të motivuar në kuptimin e pagesës, por kur kalon koha ti kupton që ke bërë ja ka vetur shumë. Ja ka vetur jashtëzakonisht shumë. Dhe unë besoj ky është një shembull edhe le të jetë si një lloj mesazhi për gjithë të rinj që ndoshta pretendojnë sapo të mbarojnë shkollën të gjejnë punën ideale. Në fakt nëse nuk kalon këtë stazhin qoftë edhe pa fitime monetare, por të marrësh eksperiencën nga ata që janë më tepër profesionistë, besoj që është më mirë, ndaj duhet. Është investim për veten edhe kjo. Dhe mund të them që dera ime e hapur në momentin që unë mbarova studimet ishte kjo derë. Pra doktoresha në cilën unë punova për kaq vite, për 3 vite, ishte ajo që mua më mirëpriti, më hapi derën, më dha mundësinë që unë të punoja dhe në njëjtin kohë unë të shëndroja në Tiranë. Dhe më tej pastaj hapa sapi sepse çdo gjë lind vjen me kohë, nuk mund të arrim dot direkte në finalen tonë dhe nuk të shijon edhe sikur. Ndërkohë edhe pa përgatitur, nuk ke eksperiencën mjaftueshëm që të kesh klinikën tënde. Jam kurioze dhe di si kanë qenë ato emocionet kur ke hapur në fillim klinikën. Pra ti ke nga një kraj ngrohtë, po thuaj edhe ti do përballesh vetëm me pacientët. Po se ky është momenti më delikat me të cilin mund të përballet një njeri në profesionin e tij. Sa ne pa shumë i kam kaluar. Pse? Kishe emocione drivëshe? Emocione, përgjegjësi, sepse isha mësuar që punoja me staf. Dhe për çdo gjë thjesht kisha merja konfirmimin që kjo gjë është bërë mirë. Megjithatë, kam marrë një përgjegjësi në një moshë shumë të re, por me shumë eksperiencë të gjatë, pavarësisht se unë isha e re, pra siç thash kam filluar punën në moshë shumë të hershme. Pra ke marrë shkollën seriozisht deri tani? Shumë seriozisht, jashtëzakonisht. Jam impenjuar shumë shkollës duke qenë se familja mungonte. Nuk kisha atë tjetër gjë, për këtë qëllim kisha ardhur. Dhe doja ta çoja qëllimin, dëshirën e prindërve të mi deri në fund. Dhe t'ia vlen të sakrificat që ti bëre, apo jo? Të vlen të sakrificat që ti le familjen tënde, shtëpinë tënde. Familjen time, për... Dhe unë besoj ata janë më krenar se kur për ty sot, apo jo? Shpresoj ti kem bërë, krenar sa do pak. Unë kam thyrë një parashikim dikur, sepse neve, dhe unë dhe Riola, nuk jemi brënda nga Elbasani, jemi nga një fshat, që është fshat i Shtërmend. Dhe atyre nuk ishte shumë, flasim para 12 vitesh, nuk ishte shumë vajzat të cila, nuk ishte asë një në fakt, mund të imi që kam shumë e... Vini në Tiranë, të vini në Tiranë, asë për studime dhe asë për të jetuar jo nuk bëhe fjalë. Kjo gjë, pra ishte mentalitet, ja, po jo? Deri diku, nuk është një vënd që ka mentalitet shumë të theksuar, por nuk e kështë të bërë dikush dhe në atë moment. Ishte momenti që duhet ta bëja unë. Dhe fatmirësisht shërbeu si diçka pozitive, u morë si një shumë pozitiv dhe sot e gjitha vajzat e kemi këtu. Prindrit e tu kanë qenë mendje hapur pra? Shumë, baba im është shumë mendje hapur. Dhe kjo është një fat i madh. Tani këto janë gati, ti vendosën të piqen? Po, janë gati. Që të paktën të na bëhet të parë. Do të na duhet besoj një tepsi. Po, për? Që ti vendosim të gjitha së bashko. A, da vendosim të pësim, se mendova thashtë të kishim vendosim të parë. E, shtu nuk është problem. Jo, s'ka problem. Si mund t'jetë më e mira, edhe në rrasin konkret, mund t'i vendosim? Edhe shtu mund të vendosim, nuk është problem as pak. E ta shfrytëzoj pak kohën që të na pishen, kërkojnë shumë minuta Arsida? Pak minuta, pra ndaj dhe kjo është një recet që duhet mësuar, shumë pak minuta kërkojnë, vetëm se ka një sekret tjetër, fura duhet jetë e nxehtë dhe jo më kotë në ndezën furën para se të fillonim përgatitje. Pra duhet jetë temperaturën 180 gradë. Dhe në fakt logjika e kërkon kështu, pra të piqet shpejt e shpejt sipërfaqja dhe të mbetet pjesa tjetër. Të mbetet brenda, prandaj. Por gjithsesi kjo do shihet edhe me sy. Kujdes mos të digjesh dhe ndërkohë marrim edhe një na ka mbetur. Një brown, po. Kemi mundësi ta bëjmë edhe një tjetër, po e bëj. Ja. Për të na u pjekur suflet tona të dashura. Gjatë gjithë kohës do t'jeni pak shikimi. Kemi dhe një të fundit, apo jo? Po, e shfrytëzoj me shansa. Po, patjetër shikoj. Po, do mas gjë. Është kaq e mirë, pa u bër, imagjino kur të jetë e realizuar deri në fund. Në fakt, unë gjithmonë nuk bëj asnjë gjarë, se tre i haj
ndërkohë që i bëj. Haj kremi kështu siç është. Vërtet. Është shumë i mirë. Në fakt është çokoladë shkrirë, kështu që çokoladë shkrirë. Me shumë të drejtë në fakt. Dhe deri tani them se e ke realizuar shumë mirë. Kjo sfidë po bëhet edhe më jashtë. Po sfidoj Florin dhe jo Eriolën. Do ta teksosh këtë. Më sfidon gjithmonë në këtë. Në gatim sepse ajo kishte një pasion dhe ndoshta ka pak më tepër kohë apo jo? Ka më shumë kohë se sa unë, sepse ka punën me orar të përcaktuar, ndërsa unë nuk kam një orar të përcaktuar. Me gjitha të, prap, mendoj që e ka pasion më tepër se sa gjën kohë. Ja, këtë çokoladën, që mos ta edhim dëmë. Mos ta qojmë dëmë, ja ta shfrytëzojmë këtu. Këtu jemi para kamerave, se nuk ta kishim qëra dëmë. Jo, asgjë, në fakt, nuk do të shkon të dëmë. Ti preferon në bëqirat përgjësish, që shiosh përveç ja, suflet? Ja, I preferoj jashtëzakonisht shumë. Kështu që nuk bëj dot pa ëmbëlsira gjatë ditës. Në fakt ne shqiptarët jemi mësuar me ëmbëlsira, kështu që me shumë Atere. Të drejtë do ta duhet të presim diku tek 5-6 minuta, megjithatë duhet ta vëshkojmë të jemi një shikim për të parë, sepse duhet monitoruar. Në momentin që e shohim suflet të pjekur, absolutisht në këtë rast do të kemi mundësi. Pastaj do ta dekorojmë edhe pjatën, momentin që eshim suflen, që është pak i ngrohtë. Nëse na jepet mundësia, në varësi se sa ajo mund të jetë pjekur, në momentin që na jepet mundësia, neve mund ta heqim nga kapaku, nga letra e aluminit, ose mund ta shërbejmë edhe të tillë. Pra, është çështje preferenca ose shpejtësie. Ose në rastin kur do duhet ta bashkë me akulloren apo ti vetëm për të shtrydhen. Ndërkohë të rolin që realizoi Riola e ke provuar, e ke shijuar nga duart e saj tjetër? E kam provuar nga duart e Riolës. Riola madje edhe suflen për herë të parë në kushte shtëpi e kam provuar nga duart e Riolës. Ajo ta ka mësuar, domethënë. Riola, së bashku mund të them edhe me mikun tim Shef Renatën. Renato i jep kitchenit. Po, po. Është miki yti. Është miki ngushtë, është pacienti. Mos më thuaj, të ka thyer ndonjë gjë ty aty në klinikë kur vjen? Fatmirësisht jo, sepse aty jam unë shefi. Nuk është Renato. Nuk është Renato, fatmirësisht jo. Pra, mund të them, mamaja ime gatuan në mënyrë absolute. Perfekt, mund të them. Është një master chef, e vërtet. Ndoshta të gjithë kështu do të thoni për mamat të tyre, por vërtet ata që njohin, më japin shumë të drejtë në këtë që them. Pra, vi nga një nën që gatuan shumë mirë. Kam kushërirën që gatuan shumë mirë, kam miq shefa që gatuan shumë mirë, kështu që ato pak që di, mendoj që i di në mënyrën më të mirë të mundshme. Ti edhe po të doje nuk të lini që të gatuaje. Imagjino të gjesh për shembull një bashor të kuzhinier. Nuk shumë nuk preferenca e mia, edhe pse do ishte shumë mirë. E kishe të zgjidhur pjesën e kuzhinës. E kuzhinës, po? Por, të përqenë përda profesionit më shumë? Nuk e kam menduar. Nuk ka kohë ta mendoj. Nuk e kam kohë ta mendoj. Sepse është një gjë e cila do të vi kur vjen, momentin e duhur. Kur vjen, atje merë parasysh se si do që tjetë që fa të loj profesionin tjetë e tjera më ratë. Mendoj që vjen edhe ti e kupto vetëm kur vjen. Po, që është i duhuri në këtë rast. Kështu pra, sufleja po piqet, jemi gati drejt fundit, kanë mbetur edhe pak sekonda. Ka kontrollojmë njerë sufle. Deri në momentin e pjekjes dhe sigurisht na duhet edhe të bëjmë montimin, atë servirjen në pjatë që gjithçka të duket bukur. Që ne ta sfidojmë edhe Florin. Po, do të kemi sfidën për të fituar pikërisht në mënyrë të minjë një hershme këtë të nxjerret me presion e mundësuar nga BCTV, do tjetë në duart e Eriolës ose Ersidës, ose do tjetë një aftek njëra, një aftek tjetra, si pas nevojës nga OMS Collection, një zidhje shpejt dhe me shumë cilësi. I afer me Eriolën, apo jeni lartë në shtëpi? Nuk jemi afer, por jemi shumë afer me njëra tjetër në kuptimi që rajgjim që të më kohën për njëra tjetërën. Ne nuk jemi vetëm kushërira, asë Eriola dhe asu nuk e kemi një motër biologike, kështu që kemi njëra tjetërën. Se ti në familje ke vëlla? Unë kam një vëlla. Dhe Eriola për mua ka qënë një motër. Ashtë më tepër këtu në Tiranë, duke qënë se të dyja jetojmë vetëm dhe nuk kemi asë një njëri tjetër, asë të fisit, nuk kemi farë njërë. Samir, do më thënë që jeni të vitëra? Kemi njëra tjetërën, njërës të akonishtë shumë. Jemi mikesha në ratë të parë, dim ato sekretet e zemërës njëra tjetërës, do më thënë gjdoj gjë, jemi marrë një shumë të ngusë. Për Jolla ka motor? Jo. Jo, asë njëra nga nuk ka një motor, kështë kemi njëra tjetërën. E, Samir, dhe fati ju ka sjellë në Tiranë dhe përveç të tjerash, keni dashuri të madhe se ndodhë që mund t'jeni kushurira, t'jeni shumë afer, por ne, edhe jemi rritur fat, më thënë jemi rritur që të vogla bashkë. Eriola ka shumë kukulla ime, sepse është më vogël se unë. Mos më thuaj për dorje, Eriola, për të bërë artin tënë. Vërtet? Bëja artë të kë Eriola. E
pikturoja, bëja, domethënë është kukulla ime, vazhdon të jetë. Vazhdon dhe do të jetë gjithmonë, apo jo, se është më e vogël. Me mosh. Një gjë shumë e bukur, një lidhje shumë e bukur, por edhe dy vajza punëtore, të talentuara, kështu që pse jo, sot kemi servirur dy shembuj fantastik për të gjithë brezin e ri, të cilët duan të arrijnë diçka në jetë dhe njeriu për te i çdo gjëje mund të arrijë me pak përkushtim dhe seriozitet në të njëjtën kohë. Ja, pra më në fund edhe suflen e kemi gati, më duket Arsida, apo jo? Me sa po shoh, me sa po shoh duket që është gati. Mund ta marrim një? Patjetër. Që të fillojmë edhe montimin. Ne duhet një kartofi cec për efektet e temperaturës. Po që të mos digje se na duhesh kështu me duar të rregullta, se do të kesh punë me pacientët. Është pjekur? Po, besoj, nga pamja duket sikur është pjekur. Do të na duhet një pjatë e madhe. Më e madhe se kjo? Më e madhe. Fare. Ndërkohë që... Kjo në fakt... Edhe më e madhe e sida? E madhe a fare, fare. Dhe preferoja atë të madhe në fare. Kjo këtu? Po. Wow. Edhe keni dëgjuar kur thonë është aq e mirë sa ta pish në kupë, ndërsa kjo ëmbëlsira ime është aq e mirë sa ta hash në kupë. Ta hash në kupë dhe ta hash me këtë pjatë, domethënë, më duket çuditshëm me një pjatë gjigande artin tim. Do ta bësh si në restorantet i që të vjen gjithë kjo pjatë dhe ke një gjë të vogël për të shijuar. Ha syri thonë ushimin, ha syri. Atëherë. Ha Flori, ke ndryshuar mendim? Të kjo të lavdërosh veten mua më duket pak e tepërt. Jo e kam bërë kështu, jo e kam bërë ashtu. Lërë të gjykoj juria e dashur. Patjetër, ja një moment. Ja do shojmë tani. Rula, ti si një artiste në kuzhinë, si të duket deri tani Ersita? Po më duket shumë mirë, që realizoj mirë. Shpresoj që edhe në shihet jetë ashtu. Se ça po mundohet të bëj, unë s'e kuptoj. Po prito Flori tani. Mos po shkruan emrin tim, të lutem, do ishte shumë e tepërt. Me siguri. Mos shkruaj për Florin. Është mësuar, do më thënë, gjërat i bëj kështu. Po bëm pun të hend me i tani, po bëm pun të hend me. Shi, në dëshkruash në shtëpin tonë, a me nëse do të dali? Ja, shtëpin e bëm me piktur, se jepet për piktur. Ajde, kreativitet, ajde. Ja, edhe, ja. Na erdi zbukurimi i pemës. Tani edhe kjo pjata e zbukuruar. Të shkruash me aceto, kjo ishte fjala e fundit në kuzhinë. Bravo të shoh. Atëherë, nuk kemi mbaruar ende sepse kemi edhe kupën akullores, që tham dy temperaturat. Kemi marrë akullore në fakt. Po sigurisht sufle akullore shi. Tjetër, edhe në shtrydhje. Si të duket kundërshtarja Rila? Shpresoj që në shije. Në shije të jetë më dobët se sa ty. Apo është kështu që jetë mirë. Nuk mendoj që Rila më shes si kundërshtarja. Nuk mendoj ashtu. Ajo, si ambëlsirë vërtet shumë e mirë dhe mua më pëlqen shumë dhe mundohem që ta. Po mos kam shpi ndryshë, sa të do mbaj kraun tënë, se gatuam bashkë. Po. Shiko, shiko. Kjo për më vjen për momentin, unë i loj gjratë më vjen në sekundë të fundit. E gjëndje momentale. Shpresoj shumë që në profesionin që ti bën, mos të të vinë gjere kështu për momentin. Që mua më përqenë sot, më herdi për momentin se ta shkull këtë dhëndë. Ama, absolutisht jo. Ama, kur edhe në profesion, më kanë ndikuar për mirë gjithmonë. Nëse një punë nuk e bësh që të kënaqësh veten time profesionalisht, pacienti ndoshta mendon se është mirë, pacienti nuk del nga dera ime nëse unë nuk kënaqem me punën time. I thua se kënaqem nëse mirë e kam jo, nuk del nga aty. U dash ka parë kjo puna jote, u dash ka vizituar klinika jote sepse ti që nge e detajuar. Jam shumë detajiste. Edhe po, edhe ambienti është i dekoruar në mënyrë të tillë që pacientët ndihen sa më komod, të jetë mundur, qoftë fëmijët po ashtu edhe të rriturit. Si lule shtrydhe është me pak fjalë. Po, një ambient pink. Ja dhe akulloria. Ja dhe akulloria, shihet sa mund të jenë personale. Ne dhe preferuam akulloren me vanilje. Mhm. Erëm duket se na e morën këta. Ne ju amarim kalla, jo, nuk bëjmë kështu me... Nuk me ndonë, Rjolla, ja, shprej dhe Rjolla, se dërta një nuk po shprej. Ne nuk bëjmë kështu me zbukurime me gjëra. Jo, ne thjesht e bëjmë... Ja, edhe pjata, nëse duhet tjetë në këto këtë vështë... Po, mire ke, mire ke, mas arrit mëndë shumë mirë. Do të ja, kështu, kështu që të duket në shtëpin tonë. Dhe diçka të fundit. Ha, prap ka dhe diçka. Do biri pak borë. E realizoj... Kemi shëqërin plurë. Të të gjitha janë momentale, jo, fritë. Shëtë ashtë. Kërë kemi, ja. Shika, shika, shika. Ha, more, Flori, ha. Jam i surprizuar. Do më falin, pa, kjo. Tani do të falin, po, do bëjmë si do bëjmë. Po e presim realizimin dheri në fund. Dheri në fund. A, tjera. Ja. Njeri u duhet të bëjarë. Po, bje dhe pak barë.
Jemi në sezon në faqe. Sikur të ishte e fryrë ajo suflia deri në fund ashtu siç duhet, ishte akoma më e bukur. Jo, është goxha mjaftueshëm sepse kur vendoset sasia e përbërësit e papjekur është akoma edhe më ulët. Kështu që ka marr. Tjetër edhe pak. Irsita, mos u lo, do të gjej këtë çka që të mos fitosh. Në këtë rast, po ti ja ke dalë mbar shumë mirë. Ne e pak bërë më tepër këtë çatije, këtë çatije. Po po. Edhe kjo është edhe për pikturë, kështu që realizoj dekorin shumë bukur. Kështu që unë do të jap 2 pikë nga vetja, sepse quhet një. Edhe mbushjet e fëmijëve i realizoj me ngjyra. Shiko, ja bëk që të i bërë. Po, të këtë fëmijët që janë dhëmbët e shumë shtetë, dhe që nuk janë sigurisht të dukshme në pjesën frontale, për t'i motivuar, si pas personajët të tyre të preferuar, në zjedhim e të ngjyrat. Mund të mbush është ti kështu me dhëmbë me personajë? Me ngjyra, me ngjyra. Me ngjyra dhe personajë, po, sigurisht, ja, kemi si rektoristi. Ja, fra, që farë sfide interesante, një sufle fantastike, një role që ta bën me sy. Të dyja kushërira, sot të dyja në kanë kënaqur me ide të tyre. Tu am kushtuar edhe ato të kenë lidhje me njëra tjetrën që të ham të kripur para dhe pastaj të shjam një më tjetër. Deri në fund, detajistë kota. Me dinjitet, me dinjitet. Si do ta bëjmë tani? Sigurisht të ja përsi, do se isha e bindur që do t'ja dilte suksesshëm që në fillim. Flori, po, me shikim të parë vendosi që Riola do të jetë shumë e zonja. Atëherë pak më dhanë suspansë. Pak më dhanë suspansë se këtë punë ndan regjisori Joni, i cili i ka parë me detaje të gjitha pjesët e gatimit, kështu që presim konfirmimin nga regjia. Jemi 1-1, për kë shkon dhurata? Sepse gocat s'kan problem në fund fund. Absolutisht. Do të bëjmë së bashku. Shkon për Riolën se? Yeah, do tash do fitojmë. Do tash do fitojmë. Ju vjen shumë keq. Faleminderit shumë. Ne pastaj te Riola me ty. Kënaqësi dhe ne Floris, sfidën e kisha vetëm me ty, jo me Riola. Ja, kuptova. Gati me pastën e tjerë do ta bëjmë bashkë, kështu që do shkojmë më shpesh nga Riola, kam të zgjidhur pjesën e gatimit. Madje është e lumtur se Riola do ndjehet përgjegjës se do t'i gatuar ato më gatuar. Si kaqën e kaluam shumë mirë, arritëm një episod dy personazhe shumë interesante, gota shumë. Ne kemi një kujtim shumë të bukur edhe me ju të zy, edhe me njëra tjetër. Gjithashtu edhe ne poçin që ju na keni sjellë ta varim në pikën më të lartë të brendit tan. Ishte në fakt një puntat shumë e bukur, me shumë bëj shumë të mirë. Shpresoj ta keni shijuar dhe ju dhe ti keni shënuar detajet e këtyre receptave. Ikim në pak publicitet. Ikim dhuratën e japim Riolës më një herë për të treguar që jemi serioz deri në pikën e fundit. Një tenxhere me presion nga BCTV-a. Faleminderit goca që ishit me ne. Faleminderit që na ndoqët. Kemi pak reklama.